Vllaznia në basketbol për meshkuj ka humbur ndeshjen e parë gjysmëfinale ndaj të UTE-s për fazën play-off të kampionatit, ku çelbutën poshtë meshkujve të thella 103-73 me një diferencë për 30 pikësh. Ndeshja luetur në patin e sportit të Durrës është dominuar nga vendasit që nga fillimi deri në fund. Perioda e parë fituar nga të UTA me shifrat 25-15, ndërkohë dhe e dyta u fitua sigurisht nga të UTA me rezultatin 29-15. Në pjesën e 40 minutësh i periudhës së tretë, do fitoi përsëri nga të UTA me rezultatin 24-19, ndërsa në periudhën e katërt do lëndë rezultatin 25-21 për të UTA-n. E gjithë ndeshjet do mbyllen me fitoren e skuadrës dursake. Tashmë ndeshja e dytë do të luhet ditën e diel në orën 18 në patin e Sportqes Ndërvishi në Shkodër, dhe Vllaznia do tentojë të barazojë rezultatin për të shpresuar në kualifikimin e finale.